Myslimanët pretendojnë se e njohin dhe e respektojnë Jezu Krishtin që besojnë të krishterët. Ata na thonë se Jezu Krishti është një nga profetet e shumë që Allahu dërgoj në botë, dhe një nga 5 profetet më të mëdhenj. Në lidhje me këtë do të lexojmë Kur'anin dhe të shohim se çfarë thuhet me të vërtetë për të. Duhet të theksojmë faktin se Isa i për të cilin Islami pretendon se është Jezu Krishti, nuk është i njëjti person me Jezu Krishtin që na jepet në Bibël. Por në këtë material do të vëmë në dukje faktin se për të gjithë shtrembërimit dhe pavërtetësisë që Kurani jep, përsëri figura e Jezu Krishtit është mbi çdo qenie njerëzore tjetër që ka ekzistuar. Sipas Kuranit, Jezusi lindi nga një virgjëresh. Në vargun 47 të surës Ali Imran, të surës 3 lexojmë: Ajo tha: Zoti im, si mund të kem unë djalë, e mua s'më ka prekur njeriu? Ai tha: Ja kështu, Allahu krijon çka të dojë. Pra sipas këtij vargu shohim se Jezu Krishti lind nga një virgjëresh, dhe po ashtu shohim se Jezusi nuk është as pak si njerëzit e tjerë, pasi gjithë njerëzit e tjerë lindin nga bashkimi i dy njerëzve të tjerë. Të vetmit njerëz që kanë ecur në këtë botë dhe nuk kanë lindur në këtë mënyrë janë Eva, Adami dhe Jezu Krishti. Ashtu si Eva dhe Adami nuk lindën por u krijuan, po ashtu dhe Jezu Krishti u krijua dhe nuk ishte produkt i bashkimit njerëzor. Dhe ky fakt theksohet shprehimisht dhe sipas vet Kuranit. Në vargun 59 të surës Ali Imran lexojmë: Vërtet, çështja e Isait tek Allahu është sikurse çështja e Ademit. Atë ai e krijoi nga dheu e pastaj ai i tha: Bëhu, ai u bë. Sipas Kuranit Jezusi quhet Mesia. Termi Mesia është me origjinë hebraike dhe do të thotë i vajosuri. Në dhjetën e vjetër, vajosja kryej duke derdhur vaj mbi kokën e një personi si një akt simbolik që i përcaktonte ata për një rol të veçantë. Zakonisht, vajoseshin priftërinë dhe mbretrit. Pra, po sipas Kuranit Jezusi është i vetmi që thërritet me termin Mesia. Pra është i vetmi që është i zgjedhur në mënyrë specifike. Sipas Kuranit Jezu Krishti është i vetmi që mund të jepte jetë dhe të krijonte, gjëra këto që mund t'i bënte vetëm Allahu. Këtë e lexojmë në vargun 49 të surës Ali Imran, të surës 3. Unë kam ardhur nga Zoti juaj me argument, unë nga balta ju bëj diç si shpendi, i fry ati dhe ai me lejen e Allahut bëhet shpend. Pra sipas këtij vargu shohim se Jezusi krijonte dhe jepte jetë. Kurani shton se ai e bënte këtë me lejen e Allahut, por fakti që ai kishte aftësi krijuese dhe aftësinë për të dhënë jetë nuk ndryshon. Asnjë njeri tjetër nuk e ka pasur këtë aftësi, pra aftësinë që të krijojë dhe të jap jetë. Dhe këtu nuk po përmendim mrekullitë e tjera që krijonte Jezusi, gjithmonë sipas Kuranit. Sipas Kuranit Jezusi është i vetmi që nuk ka vdekur. Në vargun 157 dhe 158 të surës En-Nisa, të surës 4 lexojmë: Madje për shkak të thënies së tyre, ne e kemi mbytur Mesihun, Isain, të birin e Meryemes, të dërguarin e Allahut. Po ata as nuk e mbytën as nuk e gozhduan, por atyre u përngjau. Ata që nuk u pajtuan rreth tij, janë në dilemë për të e nuk kanë për të kur farë dije të saktë, veç që iluzojnë. E ata me siguri nuk e mbytën atë. Përkundrazi, Allahu e ngriti atë pranë vetes. Pra sipas këtyre dy vargjeve Jezusi nuk vdiq, por Allahu e mori të gjallë në qiell. Përsëri kjo bën që Jezusi të jetë ndryshe nga të gjithë njerëzit e tjerë që kanë jetuar ndonjëherë. Ndërkohë në krahun tjetër për Muhamedin, të cilin muslimanët e mbajnë për profetin e tyre më të madh, shohim se nuk ka asnjë gjë të ngjashme me Jezusin që paraqitet në Kur'an. Muhamedi lindi si gjithë njerëzit e tjerë. Muhamedi nuk mund të krijonte asnjë mrekulli, me leje apo pa leje nga Allahu, dhe aq më pak të krijonte apo të jepte jetë. Dhe po ashtu si të gjithë njerëzit e tjerë Muhamedi vdiq. Por në ndryshim dhe nga shumë profet të tjerë, Muhamedi mëkatoi deri në atë masë sa shpalli dhe vargje nga djalli. Dhe pasi Muhamedi shpalli vargje nga djalli, në ndihmë vjen Allahu. Këtë e shohim në vargun 52 të surës El Hajj, të surës 22. Në këtë varg lexojmë: Ne nuk dërguam para teje asnjë të dërguar dhe asnjë pejgamber, e që kur ai dëshiroi diç, të mos ju pat hedhur në atë dëshirën e tij djalli, e Allahu asgjëson atë që hedh djalli, dhe Allahu fuqizon argumentet e tij. Pra sipas këtij vargu, me qenë se Muhamedi shpalli vargjet satanike, pra ato vargje që promovonin politeizëm dhe lavdëronin perëndit dhe paganëve, Allahu vjen në skenë dhe thotë se djalli kështu bën me të gjithë profetët. Në këtë material nuk po zgjerohemi në detaje për këtë histori, e cila është e raportuar mjaft mirë nga shkrimtarët e hershëm musliman. Në krahun tjetër, për asnjë profet tjetër nuk përmendet ndonjë ndodhje ku ata flasin për llogaritë të djallit. Ndërkohë muslimanët e kohës tonë vijnë dhe na predikojnë se Muhamedi është njeriu më i mirë dhe profeti më i madh që ka ekzistuar. Nëse krahasojmë figurën e Jezusit që jepet në Kur'an dhe figurën e Muhamedit, mjaft qartë duket se dhe në Kur'an Jezusi qëndron shumë më lart se Muhamedi.
por miq tan musliman janë të paaftë ta shohin këtë ndryshim dhe superioritet dhe vazhdojnë të besojnë, pa e vënë mendjen në punë, çdo gjë pa kuptim që thuhet në islam dhe çdo gënjeshtër që ju thonë predikuesit e tyre.